Yavru. Bindiyoni peygamberi, bindiyoni atyre që ju udhëheqin, ju japin urdhra. Kur i tha Fatimes, o, tha, nëse vdesni pa e njofti momin e kohës, peygamberi i tha, keni me vdekë si në kohën e gjahiljetit, si jo musliman. Fatimia i tha, o, bab, ti e peygamber, po kush është i momi jenë? Ta burje. E tash, ata e bëjnë ashab Aliun, ashab s'ka lidhje me asa. Aja Alijën e ka pas vla, vla. O Ali, ti je si vlau jem, si Musa që shosh me Harun. E tjera, e tjera, e përsi, i ta në fillim, për ndështë asë kemi qenë të prezis. Vale, Po. a e pa të fjallin për këto, për këtë ilmi hal? Shikoje. Po, Qila, ty të regonë qësha, si që të e kemi sun me dërisi. Që shikon dhullë, bravo, faleminderit Adea. Që kjo është halifi. Kjo është shumë e vjetër. Po, që kjo Po, po,